Arbenita Ismaili mori vëmendje të madhe me një nga postimet e saj të fundit. Modelja e njohur publikoi një foto ku shihej përlotur dhe pamja nuk ishte ndonjë përshkrim. Kjo foto I shqetësoi mjaftshëm ndjekësit dhe menjëherë lidhën foton me situatën që muajt e fundit ka kaluar Arbenita, por jo, ajo nuk ka vënuar shumë dhe ka seruar se lotët I dilin nga produktet e lëkurës dhe se nuk ishte të bënte me gjendjen e saj. Ajo tha se kremi I syve dhe produktet e tjera kanë bërë që ajo të duket sikur po qante. Ju rikujtojmë se pas ndarjes përfundimtare nga Fero, Arbenita ka postuar vazhdimisht thumbime për Feron, por edhe për ish vjerën e saj. Nga martesa me Feron, Arbenita ka një vajzë.